Përshëndetje me që të ndëruar me përshëndetjen më të bukur. Tunë gjatë jeta, zo për lomë, ku do të qeni duke marë frimë në tokën e shtrirës si tjepi. Një paraqitje me shkas. Shkak është Rida. Rida, gazetori i famshëm i RTK-s. E përshëndes nga zemra prej Shkupit për hopin që e ka ndërmarë për të ndërru emrin nga Ridvan në Rit, ashtu si që e kemi thirë, si që e kanë thirë shoqëria e ti. Gjithashtu, vendimi i Ridës, Zoti e Bekoft, Zoti ja fort mëkatet, gjunohet, Zoti e pastroft dhe Zoti e boft prej banuzve parajsës rridën bashkë me mu. Si që e shene, si që këmë tregu, Zoti im, Zoti i Shqiptarve, pi pranon thirjet e tim Shkupit. Unë ndjehem vetëm shumë i privilegjum, i dekoruar, pa insistime të më dha, pa organizimet më dha njerëzit po kthehen në fejnë e tyre, në fejnë natyrshme, në nënshtrimin e tyre, aty ku i ka fol i lumi Zot. Tani mo, e dini se çka është fjala Zot, e dini çka është fjala Ila, e dini çka është fjala Eslem në nënshtrim, e dini çka është fjala Din, e dini çka është fjala Iman, dhe ata të cilët protestojnë mas shumëti kundër zgjimit të shqiptarve, kundër vetëdijësimit shqiptarëve gjithandej, janë pikrisht hoxhallart dhe ndjekësit kriminel tyre. Unë kriminelve nuk u friksohem, nuk u kum friksu në kohën e ishë Jugoslavis, nuk u friksohem asot, që e rrina për gjahmija në për hoxhallart dhe në qojnë thrahpi në për rritet sociale. Por, mos na detironi me bo një thirje shumë të fort të ilohi, se kur të baj thirja unë të rridhë toka. Bane menë shka për jo tha. Ato, hoxhallar dhe juve, me qabe, me islame, me haqë, me namaz, që 20 vjetë bojnë lutje, dhe asë një lutje e tyre nuk është pranu. Asë një. Kush ju ka thoni bori? Tim Shkupi. Helë? E toke hadithu Musa. Hel e toke hadithu Musa. A të ka rritër ty rëfimi për Muson. Të une nuk ka kompromis. Të une nuk ka nepotizm. Se te ke deviju rrugën, se te ke pas jetën këtë me devijime, unë nuk kam faj. Unë nuk kam faj. Po si do qovë për shëndetje nga zemra për Ridën, se Radovoni nuk bëhet Ridvan dhe Radovoni nuk mund jetë më i mirë se ne. Nuk mund, s'ka shans me qenë më i mirë se ne, se i ka qenë i tjetërsum në histori. Pastaj nga tjetërsimi ka qenë kundër nga tjetërshmëristi, ta shpërsëri tjetërsot. Nuk mundet, s'ka shans me qenë më i mirë se ne. Ju që më ndeshni mua, ju që jeni shumë që i përhap një informatat e soktat, vërtetat, gjithandejt e shqiptarët, mos keni frikë nëse ju e thirë në ilohin, në mënyrë sinqerë, Zotin e shqiptarëve. Nëse e thirë në, mos të në të pata mashtrojsh, sa e di kër e mashtron, mos të në të të gënjesh, sa e di kër gënjen, e patë sa i sinqert, sa patë gjdashës ishte Rida, tha, të gjithë më kanë thirë Rid dhe e ktheva e lash Rid. Mos dukim që bëjmë ndonjë diskriminim. E shini sa pas dashës jemi ne që e besojmë Zotin e shqiptarve, feja e shqiptarit e shqiptaria. Ne jemi në drujtën e vërtet, në rrugën e ndriçuar.
Hoxha Lord, për këtë feve, Hoxha Lord, e fezë Bagdodit, janë më shumë kundërshtarë dhe e luftojnë zotin e shqiptarëve. Nuk e di pse në vend që ta pranojnë. Ka disa shenja që tani do të pendohen disa, po do të më pranu mu si imam. Pa tjetër e kini më pranu mu si imam, sa jam gjallë. Ha? Sa jam gjallë, du më pranu mu si imam, imami i shqiptarëve të tim shkupi. Kam fillu, mi thonë, tim shkupit imami shqiptarë. Unë nuk më thonë imami njëzve, po dalim imami njëzve. Imami njëzve është njohë, askush nuk mundet me jazon vendin ati. Është Abrahami, shumica nuk e njohin kush ka qenë Abrahami. Nuk e njohin, e kanë me të njime dhe me të dëgjume, jo me tekst, me shkrim. Jo me tekst, me shkrim. Shumica e besojnë Abrahami që ka desh me bo kur ban djalin e vetë. Estakfirullah, estakfirullah, shka nga kanë vlasë. Shumica mendojnë se Kurban Bajrami me derë gjak, me prej kafsh është ditë feste. Ati ku derë dhe gjakus, është ditë feste. Ajo është ditë flijimi, ajo ditë sakrifice, ditë e mjerimi që ndodhë diçka keqë të ti. E këni qorda jo. Vi do të përshëndesë dhe sarida tjerë janë me mu, ku kush a këni me bon të ardhëm. Zotë, ga ky vend ku jam, ga ky vend ku jam, të bëj thirje, se vetëm ti pranon thirje dhe shërbetorit së tanë sinqert, e shene, nuk tham robit, se unë nuk jam rob, ti e rob, unë nuk jam rob, unë jam shërbedor, Zoti nuk adhërot, Zoti Shqiptarve nuk adhërot, Zoti Shqiptarve shërbehet, i jake, është në shumës, vetëm ty të shërbejnë, dhe vetëm prej te e kërkojnë ndihmë, unë e thiri Zotin tim, ti lutë Zotin tanë, Zotin e Bagdodit, që ta kam bilë në kuti, edhe ta qesi një qimet magarit, gomorit, se magar është slavisht, gomorit, se shumë njësa kërë shkrujnë slavisht done, shkërë e mërë mëzën e Shqipën, ose largonën nga trungu jonë, nga gjuha e bukur Shqipën, largonën se bashkë nuk nga done heq, edhe vlamet pas nuk heq ka kam dohesh heq. Heq, s'kam fajën që s'kem su, s'kam fajën pëse makini i nati. Pra, Zoti pranon thirrjet e mia nga ky vend për bëj thirrje i lartë, sa më shumë ndrohen emrat, kthehen emrat të natyrshmërisë shqiptare, aq më shpejt bashkohen tokat shqiptare. Pra, nuk bashkohet koka, bashkohet emri, neve edhe në emra na kanë prej, edhe në emra, edhe në germa, ende në Tiranë, është formula e pagëzimit e vitit 1462. Ka dikush për ju e që beson që formula e pakëzimit në emën të atit, birit, shpirtit, shajt, ka qene para fjale shkrua shqip, jo, mashtrime, ta në antë mashtrime, shqiptarës zhonë se ne jemi ata të cilët këna me përmbis historinë në midis, ka dishullet, ili rekësit që ka përmbis lega i ma, ju përshëndes dhe ju dushëmë.